Edhepse qyteti e Beratit është prej më shumë se dy vjetës pjesë e rashgjimis kulturore botrore UNESCO, institucionet vendore të këti rrethi e kanë hequr totalisht vëmondit nga qendra e ti historike me vlerat të papërsëritshme, pasi pamja që i durojnë lagjit muzeale vizitorve vëndas dhe të huaj lë shumë për të dëshiruar. Fasadat, muret, madje edhe kaldrëmët dhe rrugicat lagjet muzeale janë të mbuluara prej vitesh nga ferra e barishte kaçavierse, duke u justifikuar me mungesën e fondeve për restaurime dhe rikonstruksione e shtëpive e kaldrëmave, Drejtoria Rajonale e Monumenteve të Kulturës nuk i kushton vëmendje mirëmbajtjes së tyre. Kjo neglizhencë e theksuar ka bërë që fasadat dhe murat e shtëpive të mbulohen nga ferrat dhe barishtet kaçavierse duke i humbur këtyre lagjeve vlerat e tyre antike dhe duke i ofruar vizitorëve vendas dhe turistëve të huaj një pamje as pak të kënaqshme. Në parim shqetësimi është i drejtë sepse duam të prezantojmë me qytetet tona dhe me zonën historike kryesisht sa më pastër dhe sa më në mënyrë dinjitoze. Nga pikpamja e vëmendjes që tregon bashkia, edhe me kontratën që kam me firmën Supermarket Pastrimit, sidomos për, si për sezonin turistik, ne të regojnë kujdes të përditëshmë për pastrimin e qytetit. Mbetet urbane iqen në mënyrë të përditëshme, pra të gjitha produktet që nëzjerin familjet. Mesa kuptoj nga shqesimi që ngrëzodit Dervishi, ka të bëj me e, largimin e barrave dhe të gjithë e, mbetjeve që kanë të bëjnë me gjithëbrimin e stinës, i cili s'jellë shqesimë. Këtë to detyre ka detoria rajonale e monumenteve të kulturës, ashtu siç ka sipas ligjit menaxhimin e gjithë zonës historike sipas rregullores që funksionon për mirëmbajtjen dhe administrimin e qendrës historike. Megjithatë, veç detyrimit ligjor në në sensibilizim dhe me përfshirjen e gjithë komunitetit, rregojmë vëmendjen dhe bëjmë punë konkrete për pastrimin e të gjithë produkteve që riciklohen nga pakujdesit ose nga mungesa e vëmendjes që tregojnë qytetarët në pastrimin e qytetit. Ndërkohë që në drejtorinë rajonale të monumenteve dhe të kulturës nuk kanë dashur të prononcohen në lidhje me këtë shqetësim, drejtuesit e muzeumeve në varësi të kësaj drejtorie ja hedhin fajin bashkisë, duke atës e cilsuar atë se institucioni përgjegjës për, për mirëmbajtjen.